E vogël në dukje, por e madhe në shpirt. Kjo është Shqipëria, që në çdo metër të përshkuar në trungun e saj ndjen peshën e një historie, plagët e së cilës qëndrojnë ende të hapura. Janë të shumta arsyet që nisi një udhëtim, e njëra prej tyre do të gjente stre në zemrën e çdo Skënderbegasi, është ajo patriotike, për kujtimi një dëshmori të atdheut, i njohur si komandant Kavaja, i cili ra heroikisht në luftën çlirimtare të Kosovës përkrah luftëtarëve të UÇK-s. Indrit Sara, një Skënderbegas që sot sërish edhe pas 27 viteve do të nderohet po nga Skënderbegasit, antar të shoqatës Shkolla Ushtarake Skënderbej. Një delegacion i kësaj shoqate e nisi këtë udhëtim që në orët e para të mëngjesit drejt komunës Terand, e njohur dikur me emrin Suarek, aty ku dhe do të mbaheshin ceremonitë përkujtimore. Ai do të përbëhej kryesisht nga ushtarak të larë, kontribues në luftën çlirimtare. Por cilët janë ata? Skënderbegasit, avokati Adem Ajdini, kryetari i shoqatës Shkolla Ushtarake Skënderbej, Adem Shehi, Ylber Braha, Dhori Mertiri, Astrid Hysko, i shoqëruar nga zonja e tij, Shpresa Hysko, oficere karriere e forcave të armatosura, Pëllum Ismaili, së bashku me bashorten e tij Sadete, Bojar Hasani, i shoqëruar nga zonja e tij Fatime Zeneli, Xhemal Hoxha, miki i Skënderbegasve, Trifon Lupo, Skënderbegas. Kemi lënë pas zonën e Mirditës dhe po i afrohemi Kuksit. Klima në këto anë, sidomos në mëngjes, është befasuese. Kurora e maleve që të shoqëron për gjatë gjithë udhëtimit i shton më shumë tipare karakterit të ashpër të këtij relievi, i cili njëherësh është edhe madhështor. Një ndalisë e shkurtër do të bëhet në Kukës, një kafe për të konsumuar apo dhe një bisedë. Edhe pa njohur miq tanë, çdo udhëtar i këtyre anëve menjëherë pikas karakterin fisnik të një ushtaraku, të cilin vitet jo vetëm nuk e përkulin, por u ashtojnë edhe më shumë autoritetin, qëndrueshmërinë, një profesion i vështirë, por që kalcifikohet me karakterin e atij që e mbart. Gjithnjë dhe më shumë po i afrohemi vijës ndarse me Kosovën. Në fakt nuk duam ta quajmë kufi pasi historikisht jemi e njëjta tokam, e ndar padrejtësisht jemi njëjti komb, e njëjta gjuhë, të njëjta tradita. Një butësi fushash e kodresh të shoqërojnë që në hyrje të Kosovës, një autostradë pa shumë harkime si tek ne, tek e cila depërton shpejt dhe destinacionet të duken afër. Kemi hyrë tashmë në komunën e Therandës, emri vjetër Suarek. Në pamje të parë të jep përshtypjen e një qyteti të ri, i cili dal nga dal po merr zhvillim ende pa u mbushur 2 dekada nga përfundimi i luftës çlirimtare të Kosovës. Nën kujdesin e kryetarit të shoqatës Shkolla Ushtarake Skënderbej, avokatit Adem Ajdini, janë marrë të gjitha masat në organizimin dinjitos të prezantimit të delegacionit, ku nuk do të mjaftoheshin vetëm me prezencën fizike, por edhe një dekor i mirë menduar që i shkon përshtat edhe qëllimit të vizitës. Dhe kjo e fundit fillimisht do të niste në komunën e Therandës, ku fillimisht ata priten nga nën kryetari e këtij institucioni. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Si jeni? Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Shoqata Shkolla Ushtarake Skënderbej. Nën kryetarja e komunës. Oh, shumë mirë.
Nga ana tjetër, vetë kryetari i komunës, zoti Bali Muharemi, theu kornizat burokratike të pritjeve në zyrë dhe zgjodhi të mirëpresë që në obor Skënderbeg Asitan. Ashtu si që do zakoni, bisedën i pari do ta niste i zoti i shtëpisë, i cili duke ju përshtatur edhe e qëllimit të vizitës sonë, bëri një panoram të përmbledhur të aktiviteteve të caktuara në përkujtim të herojve që dhanë jetën për Kosovën. Ministri zjarë që nga pas masakrën e Sorekës, kemi fillu me përvjetore, ndje ishëm tre vene, ishëm në Stapozan, në Nishor, në Blac, sot e kemi për Ndritin, mas në ditë e kemi Supien, kemi Dubravën, kemi Vranicin, e edhe vazhdojmë, dhe më thonë 2 muaj tash që kemi vazhdimisht. Mundohemi me pas një barabarësi për gjithë, e veprat nuk harrohen asnjëherë. Më pas zoti Ajdini përforcoi arsyen e vizitës sonë. Kemi një arsye të fortë përse jemi këtu për Indricarën, se Indricara ka qenë Skënderbega, si që jemi edhe ne shkollë Skënderbeg. Edhe ne kemi obligimin, madje shoqata jonë propozoi pranë Ministrit Presidentit Kosovës dhe ai u dekoru me urdhrin e lirisë, heroi i Kosovës, ju dini këtë, dhe ne ju falenderojmë që jeni pjesë e kësaj. Indricara është biri i Kosovës, aty e la jetën, tu ka lënë veprën, tu ka lënë emrin, dhe ne si tush do ta respektojmë çdo vit. E ndjenim për obligim që të vijmë këtu tek vëllezërit tanë në Kosovë. Edhe më vjen mirë që vi në ditë të çliruara, në ditë të mira, në ditë edhe më të bukura për Kosovën. Ju faleminderit për mirëpritjen, edhe ky bashkëpunim nuk do të pritet kurrë. Arsyeja që vim këtu bashkë me dhimbjen kemi edhe krenarin bashkë. Është një djalë që kina marru në të njëjtat banka të shkollës ushtarake Skënderbeg. Ai mbaroi dhe shkollën e lartë bashkuar. Situata, koha, momentet politike e diktuan që të thonte në perëndim. Në momentet më decisive për kombin, për Kosovën, ai gjeti mundësinë dhe komunikoi me ambasadorin shqiptar në Londra, Agim Fagu. Fjala që tha Agim Fagu në përvjetojnë e datëlindjes së Indricarës, theva një standard të punës në ambasadë për të plotësuar djalin me dokumenta udhimi. Po jam i vetëdijshëm që kombi tim i dhash një hero. Ky hero është Indrit Luzim Cara. E manifestoi patriotizmin dhe dashurinë që është kauza e kësaj shkolle. Më sot më duket sikur i festojmë ditëlindjen atij djali. Sepse kolegët e mi e përjetojnë dy fish, është ndarë një shok, një vlla, një mik. Arsyeja që edhe unë erdha dhe kontribuova si vullnetar, jo i përveçëm, e atyre vullnetarëve që erdhën nga Shqipëria londineze, me origjinë nga Çamëria, pjesa e Lavërisë, Shqipëria mesme, e do të them Shqipëria mesme deri këtu lart është. Pastaj fillon Shqipëria Veriut. E teksa biseda sjell në vëmendje dëshmorin Adheut Indrit Cara, shikimi her pas here shkon nga këta 4 studentë të hijshëm nga Kosova, të cilët ndjekin Akademinë Ushtarake në Tiranë dhe përgjatë gjithë udhëtimit ton do të na krenonin me praninë dhe paraqitjen e tyre. Leon Azemi, Idriz Islami, Edonis Kokollari dhe Çlirim Shkreta. Ato dëshmorë që kanë vetëm ditëlindje nuk dolën të ishin të përbashkët në ndërmarrje kriminale. Është një term i ozuar nga poshtërsitë ruse të Moskës. Ato kanë peshë vendimarrjen politike dhe ushtarake sot. Ato gjetën një dorë të zgjatur, as janë se në Zvicër pagun një senator të tyre që i ra pishmon, se nuk i mori 20 milion euro, që të bësh i besueshëm. Ne shqiptarë të harxojmë energji me zveti, duke ditur që kemi
më komsin e Slobodanit me Beograd. Ato djemë më detyru mu dhe shumë ish Skënderbegas që të kontribojmë. Unë kreva detyrën e komandit brigadës. Si ndriti varros ato djemë që ishme pasaport të perëndimit, po i thiri në Kosovë. Edhe unë shkoj me datën 18 prill tek varret aty. Do të jemi rinjos nënës Kosovës, motrave tonë, në tërësi popullit Kosovës që bëjë çdo gjë për luftën. Një gjoj që ato janë 4 individ atje, jo, atje është UÇK-ja e kombit tim. Unë jam pasardhës partizan, babai ka qenë partizan, dhe vazhdojmë to tradita që t'i bajnë gjallë, ashtu siç është dhe kjo lufta më e fundit që është çlimi i Kosovës. Patjetër, se unë kam ndihmuar edhe për luftën e Kosovës, sepse por si thua në Parbavi, kam qenë baransuri, shefi i zyrës unë në SRS, komisariat të refugjatëve, që kemë përgatitur edhe aty në Papa e në këto. Shqipëria, për ne është një faktori kryesor që na ka ndihmu në armatim me strehën e popullatës tonë. Ne po pa NATO-n, pa Amerikën këtu, kishim pas probleme këtu në fushë. Duhet njohë se çfarë potenciali ka, çfarë vështirësi ka pas. Unë besoj që një kundërshtarak i keni ditë pravarësisht potencialin në shtraks që ka pas Serbia, se fond farë shqiptare gjithë të Republikën, Jugosllavisë në këto, po me thonë drejtë dhe shka me nisë që o mirë më në dojë mirë që ka ndonë histori. Edhe besoj që luftë më të pastër prej kohës Skënderbeut dhe në luftën e fundit Kosovë nuk ka pas luftë më të pastër. Mund me thonë në luftat nëse më shqiptare, në luftën e botërore, po kjo luftë ka për neve shumë rëndësi. Por është ajo veç për neve, po për juve. Ja, du me të regu dhe shka më ka ndodhë mu për të parë Shqipëri, ku marrën diku me 20 qëshorë, së e ke vinë me tramvajt, në ju më befasu ku kom hinë kuks, si ku kalu kufinin, ku e kom pa kuks, familë të kina pasë këtë kajtë, po ndryshimet që në bo Shqipëri, prej vitet 2000 për sot. Na mujnë me thonë që është dorë me akuzut politikën e këto, po ndryshimet janë shumë marë. Kisha i propozim, ne kemi kërkuar vendosin e monumentit militar në Tiranë, si Skënderbega, se në Kavaj e ka punë. Se jeni komuniteti madh, ne jemi mbi 32.000 ish Skënderbegas, tash kam tek janë janë trashëgimtarët. Në momentin që do të vendosim në monumentin atje, ju do jeni ftuar. Ju vitin tjetër do shkoni në Kavaj, do të dëshironim që një të tretën e kohës Bashkia e Kavajës dhe komuna e Soarekës të jenë në Tiranë në misin tonë, përbashkë. Ne do të dalim nga godina e komunës për të ndjekur programin e aktiviteteve në nderim të dëshmorit Indrit Sara. Vimësia e aktiviteteve do të jetë në qendrën kulturore të qytetit, ku menjëherë befasohemi nga rëndësia që i kishin dhënë pritësit, miqve nga Shqipëria. Së bashku me delegacionin e shoqatës Shkolla Ushtarake Skënderbej, të pranishëm do të ishin edhe përfaqësues të Bashkisë së Kavajës dhe familjar të herojt. Po ashtu në sallë ishin të pranishëm titullar të lartë të qeverisë së Kosovës, deputetë ushtarak e të tjerë.
Në këtë përjetor të 27 të rënjes heroike të Indrit Carës, mblidhemi me respektin dhe mirënjohjen të thellë për të nderuar jetën, veprën dhe shembullin e pashoqës të tij. Ai ishte pjesë i ushtrisë lirimtare të Kosovës, duke kontribuar në luftën e saj të drejtë për liri dhe dignitet kombëtar. I frymëzuar nga ideali i lirisë, Indrit Cara u bë simbol i guximit dhe përkushtimit të palëkundur, ndërsa kujtimi i tij vazhdon të na udhëheqë në ruajtjen e vlerave për të cilat ai dha jetën. Pas mbajtjes së 1 minute heshtje në nderim të heroit Indrit Cara, fjalën e parë do e merrte kryetari i komunës, zoti Bali Muharremi. Sot jemi në përvjetorin 27 të djalit tonë, të vllavit tonë, një djalë që bashkoj Ferrandën, e bashkoj Kavajën, e bashkoj Shqipërinë dhe bashkoj Kosovën, ku kohën më të re e la Londrën edhe ardhë për mjënue të vëllezërve nga Kosova që ishte me shekuj e okupuar nga Serbia. Shembullin që e ka bërë Ndriti pak ka pas atë kohë. Ka pas që kanë ardhur vllazët tonë nga Gjermania, nga Prandimi, po një ndër ta ishte edhe Ndriti, i cili e la jetën luksoze edhe erdhi me luftuar, para heroikisht në malet e Sorekës në Gallush. Kjo është një shembull që ka me vlerë për gjenerat pas gjenerate. Në fjalën e tij, ai vijoi duke vlerësuar 4 studentët e Kosovës që po ndjekin Akademinë Ushtarake. Një merit shumë të madhe e kanë shqiptarët, u shpreh ai, sidomos ata të Kuksit, Bajramcurit, që srehuan banorët dhe pa diskutim, nuk do të harrohet qeveria shqiptare e cila në mënyrë ilegale dha përkrahje. Është një ditë me rasti jo vetëm për Sorekën, është edhe për Kavajën, parasysh se Ndriti me ka bashku bashkë, edhe ky përvjetor do të shkon e çdo vit do të përkujtohet që gjeneratat që vinë mas tjetër me ditë që këtë vend është dërgjak, këtë vend ka rënë njerëz për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Mëtej fjalën e mori nën kryetari i bashkisë së Kavajës, zoti Genci Gjylçeni. Të flasësh për Indritin është gjithnjë e vështirë, për faktin e thjeshtë se peshja e fjalëve stonon me peshën e figurës së tij. Është e vështirë sepse fjala të vesh me cilësi, atribute dhe emocione, por të gjitha këto herojt tonë kombëtar qëndrojnë ngushtë. Është e vështirë sepse pavarësisht leksikut, metaforëve, krahasimeve, asgjë nuk mund ta përshkruajë drejtësisht dimensionin e tij. Historinë tashmë e dim të gjithë se si ai la rahatin e tij në Londër dhe u nis, sepse ora e kombit e thirrri. Ndjenja patriotike ishte oshëtim për shpirtin e tij. Komoditeti në Anglinë e largët për të ishte thjesht iluzion kur vëllezërit tanë në Kosovë luftonin kundër masakrave njerëzore të zgjedhës serbe. Ndaj ai u nis siç i ka hije një shqiponjë, për t'i dalë zotat dheut, për t'i vënë ballin kombit e për t'i dhënë gjakun lirisë së Kosovës. Ai ishte një djalë trim nga një familje atletare kavajese. Gjatë gjithë jetës së tij ai kishte brumosur me një patriotizëm të pashoq. Vlerat dhe virtytet më të rëndësishme që ai kishte mësuar ishin dashuria për atletin dhe flamuri. Vlerat dhe virtytet këto që padyshim i kishte të kultivuar nga familja e tij dhe me tonë zemër ai mori rrugën e amshimit. Familja humbi një dritë sysh, Kavaja një djalë model, Shqipëria një aset, Kosova një luftëtar, por kombi fitoi një hero që sot na ka bërë bashkë në ëndrrën tonë shumë shekullore. Janë njerëz si Ndriti që në fakt kryejnë dhe cimentojnë urat tona të bashkimit kombëtar. Janë trima si ushtar Kavaja që na mbledhin në një flamur. Janë djem si ai që na mbushin me aspirate na japin shpresë për të ardhmen e kombit tonë. Janë shembuj si ai që na japin kurajo të ecim përpara bashkë, edhe kur sfidat janë të vështira.
kur pengeset janë të pakalueshme, por edhe kur rruga dhe horizonti na buzëqeshin. Indriti është model frymëzimi dhe krenari dhe ne si qytetar kavaje të vendlindjes së tij përulemi me admirim, mirënjohje dhe respekt para veprës së tij. Kjo është edhe arsyeja pse Bashkia Kavaj dhe personalisht kryetari i saj, Fisnik Qosja, ndërmori iniciativën për të ndërtuar në qendër të qytetit një shtator dinjitoze heroi ton ashtu siç ai e meriton. Lavdi heroi të kombit i përjetshëm qoftë udhëtimi i tij. Faleminderit nga Kavaja, trulli i vendi i burrëve të rrallë. Tani para jush do të ftojmë kryetarin e OVLOQP-s, zotin Zehje Lezi. Indriti ishte një djalë i ri me ëndra jetë përpara, por mbi gjithçka ai kishte një zemër të madhe dhe një dashuri të pakushtzuar për atë dhem. Ai la kurbetin dhe kur dha kushtrimi për liri, pa hezituar ju përgjigj ftesës së atë dhem. Në kohën kur kombi kishte nevojë për bijtë e tij më të mirë, ai nuk hezitoi. Zgjodhi rrugën e sakrificës, duke lënë pas familjen, qytetin e rinin e tij për të bërë pjesë e luftës për liri dhe dinjitet kombëtar. Rënja e tij nuk ishte thjesht një humbje, por një akt i lartë heroizmi që i dha kuptim sakrificës për liri. 31 marsi i vitit 99 nuk ishte vetëm një datë. Që them të drejtën, ne kujtojmë me pietet se cilin prej atyre që kundërshtu në Ushtrinë Qëllimtare të Kosovës, po janë disa nga figurat që lanë një model që nuk mund të harrohen asnjëherë. Dhe jam shumë i sigurt që kadet që gatuan në Akademitë Ushtarake edhe në Kosovë dhe në Shqipëri kanë për çka të mësojnë dhe kanë sinqerisht të marrin prej vlerave që u ndërtuan me shumë mund gjatë dhe sakrificë dhe që sot janë kurthemel i lirisë që gëzojmë sot. Ne sot vim me emocion të veçantë, sepse jo vetëm ne Skënderbegasit, në shkollën ku ka studiuar ndërtharë, jemi vetëm ne Skënderbegasit e thinjur, por sot prezente janë dhe Skënderbegasit, kadetet e Akademisë së Forcave Armatostra që janë të katër nga Kosova. E thashte, dikur jam shprehur në Kavaj në 2023 para të sot, se nëse i Dritsara nuk do të kishte qenë Skënderbegas, nuk do të ishte sot i Dritsara. Për arsyën e thjeshtë, se nga banda të shkollës Skënderbeg është edukuar atë të dashuria dhe fryma e heroizmit dhe mos pasja frika vdekja. E i Dritsara është hero, po hero i kora moderne. E rrallë, një fenomen e rrallë është të lesh Londra. Të gjitha media, personalitetet në Shqipëri, këte fenomene kanë kapër dhe kanë thonë, lanë Londra për Kosovë, për nanë Kosovë. Për edhe prezenta jonë, së bashku me komandantin e brigadës 153 të UÇK-s, qytetarin e nderit Adem Sheli, Ylber Brau, Skënderbegas, komandant brigadët, kontribus për luftën e Kosovës. Trifan Luba, kontribus për luftën e Kosovës. Bojar Asani, kontribus. Zori Mërtiri, pilot, që është gjëni sot të marrë avionit të luftoj kundër Serbit. Ne do të fusim frymën e atë dashurisë me qëllim që nëse në Shqipëri ka luftuar 123 në rast të një qëllimi të territorit Kosovës, do të jemi ne Skënderbegasit e parë dhe nga e gjithë Shqipëria të shkojnë 123.000. Që mos i lem asnjë pikë territori serbave të dashur. I Dritsara nuk ka vdekur, ai rënë dhe do të throj, derisa të ekzistoj kombi shqiptar. Ai dha jetën për lirinë e Kosovës. Prandaj ai është në pjedestalin e historisë. Ju falenderoj.
Pas emocioneve të mëdha që solli fjala e kryetarit të shoqatës shkolla ushtarake Skënderbej, zoti Adem Ajdini, atmosfera u bë më e ndjeshme nga interpretimi i këngës dedikuar heroit Indrit Sara, interpretuar aq bukur nga artistët e kësaj qendre kulturore. Në Kosovë, organizimet në nderim të herojve janë për t'u marrë shembull. Programet janë të pasura me aktivitete dhe pjesëmarrje është e kënaqshme. Pas ceremonisë që u zhvillua në qendrën kulturore, të gjithë të pranishmit u zhvendosën pranë varrezave të dëshmorëve, ku do të vendoseshin buqeta me lule në memorialin, tek i cili do të gjesh të gjithë emrat e herojve të rënë në këtë zonë në luftën e Kosovës.
Nderojmë dëshmorët e kombit. Për të kuptuar bumin e zhvillimeve që ka marrë ky qytet, duhet ta krahasojmë me gjendjen vetëm 2 dekade më parë. Veranda kishte 1230 shtëpi me rreth 12.000 banor. Nga agresori serb në luftën e viteve 1998-99 janë djegur e shkatëruar 613 shtëpi. Dërsa të vrarë janë 58 persona dhe 60 persona konsiderohen të zhdukur. Nga pasojat e barbarëve serb në këtë qendër komunale, sipas evidencave, në vitin 1999 janë vrarë e masakruar 64 persona të moshave të ndryshme dhe luftëtar të UÇK-s. Ka raste kur vrasit janë bërë në prani të familjeve dhe të miturve, por edhe aso kohe brenda disa minutave janë shfarosur familje të tëra. Janë shkatruar me qindra objekte banimi, lokale, afariste, magazina, shkolla, objekte fetare, objekte të tjera ekonomike, ndihmëse e të tjerë. Numri saktë i tyre vështirë që mund të përcaktohet. Ka qenë këmbgulje e shoqatës shkollës ushtarake Skënderbej që nderimet për dëshmorin Indrit Cara të bëheshin deri tek lapidari vendosur në Kodrën ku ai u vra në përpjekje me forca serbe. Pritësit vunë mjetet në dispozicion për të na shoqëruar deri tek memoriali dhe duke qenë se do të përshkonin disa kilometra, rastësisht hym në bisedë me shoqëruesin ton, zotin Haxhi Kuçi, njëherësh dhe drejtori i urbanistikës pranë komunës. Mes të tjerave e pyesim se me se jeton popullsia në këtë qytet. Me pallate, si thoni unë me ndërtimet ka të gjitha pallate këtu, ka firma ndërtuese. Ka treg shitje për pallate në Suarek? Shumë ka, dhe është një ndër tregët e treta është në Gjion, nga ona çmimi. Po kush blen në Suarek? Mërgjimtarët. Do të thënë ata blejnë në aspektin patriotik, pra që ne të kemi shtëpi në vendlindje? Ashtu. Pra këtu vazhdon kjo blerja në aspektin patriotik, ë? Po ka dhe mi që migrojnë për qytetat tjera, vinë për një jetë më të mirë këtu. Për tyve qytetës a vogla që e më Rallvec, Malishevë. Pra vinë këtu? Vinë këtu blejnë. Ndërtimi Ecka, me sa shoh si biznes, po pasaj biznese tjera? Ka biznes, kemi Goldar Digla, Energy Drink Digla, e kemi Solidi, që mirët me prodhimin e pucave. Pra keni fabrika dhe... Gjitha llojet e fabrika. Okej, jo si ne që presim vetëm nga turizmi. Jo. Po nga turizmi, diçka interesante jo? Interesante po, i kemi bjeshtë e Sharrit. Bjeshtë e Sharrit, se Suarega i merr bjeshtë e Sharrit? Një pjesë është. Një pjesë në bjeshtë e Sharrit. Kështu që shumica... A ka emigrant që janë kthyer? Shumë pak. Një ndër ta isha dhe unë. Unë jam kthy. Ku ke qenë në emigrim? Në Gjermani. Je penduar? Jo, as pak. Jam kthy dhe 2 prindit e mi, kurse gjithë fisi tjetër jetojnë migrim. Bukur, çfarë punë bën tani ti? Tani prezantojmë teleshikuese? Jam dispečer i kryesor i stacionit autobusave në komunën e Suaregës. Të bëj menaxhimin. Ke krijuar familje këtu? Ke një punë stabël dhe je i kënaqur. Shumë i kënaqur. Okej, faleminderit. Shpejt gjendemi në periferi të qytetit dhe vijojmë rrugën për tek lapidari ngritur për heroin Indrit Cara në Gallush. Rruga që do të përshkojmë, mësojmë se është hapur enkas për të lehtësuar rrugën e atyre që dëshirojnë të nderojnë nga afër kujtimin e heroit, çka tregon respektin e jashtëzakonshëm të këtyre njerëzve për të rënët e luftës. Kjo nuk ka qenë kjo rruga këtu më përpara, Jo, unë nuk ka qenë. Po enkas për heroin ton legjendar Indrit Cara që ka dhënë kontributin, jetën për këtë vend, kështu që edhe ne ja kemi borxh. Kjo është një gjë shumë e vogël. E kuptoj. Pra ju e keni bërë vetëm për të nderuar kujtimin e tij dhe kjo është një rrugë që shkon deri te lapidari. Sa kilometra është e gjatë që e keni hapur këtë rrugë? Rafësisht 5 kilometra. 5 kilometra. Pra nga qyteti për të ardhur në këtë zonë ju keni hapur këtë rrugë. Bravo ju qoftë.
I ndriti në moshën 14 vjeçare, regjistrohet në shkollën e mesme të përgjithshme ushtarake Skënderbej, Tiranë, e cila ishte fidanishtja e kuadrove të ushtrisë shqiptare. Pasi e kryen këtë shkollë, dërgohet të përgatitet për oficer zbulimi të ushtrisë në shkollën e lartë të bashkuar të oficerëve. Indriti e ndiqte në vazhdimsi situatën e luftës në Kosovë dhe në janar të vitit 1999 lë Londrën e niset për në Shqipëri, me vendimin që do të shkonte të luftonte në Kosovë, në radhët e UÇK-s. Pasi arrin tek prindrit e tij, pas 8 viteve ndarje, shkëputet shpejt prej tyre dhe niset për në Kosovë së bashku me 3 shokët e tij nga Kosova, me të cilët kishte qenë në emigracion. E thërriste gjaku i të parëve, Caraj, që e kishin larg Kosovën me gjak. Ishte 31 marsi i vitit 1999. Kishte më se një javë që zona e Pashtrikut zhvillonte luftime të ashpra me ushtrinë serbe, sulme e kundërsulme të përitshme. Armiku çdo ditë më shumë po sillte përforcime në forca, ashtu dhe në mjet e zjarri. Nga të dyja anët kishte humbje të konsiderueshme. Indriti mori detyrën që me togën e tij të rimerte dhe të mbante majën e malit të Gallushës, me qëllim që të goditej armiku nga shpina për të tërhequr prej luginës. Bora ishte madhe. Të ftohtit ishte jashtëzakonshëm, por toga e Indritit, pasi e mori me sulm, qëndronte patundur në majën e Gallushës. Detyra u realizua. Armiku kundërsulmoi përsëri pas një përgatitje të gjatë me zjarr artillerie, por nuk mundi ta rimerte majën e Gallushës. Sulmi i tij u thye me zjarr. Pati të vrarë nga të dy anët. Bora e bardhë u bë e kuqe prej gjaku. Në mbrëmje, kur armiku u detyrua të ndërpriste sulmin, u mësua se midis të rënëve ishte edhe komandant Kavaja, Indrit Sara. Shokët e tij ja kishin marrë hakun. Indriti u varos nën krismë në armëve në Negrovc. Sot varri i tij gjendet në vendlindje, Kavaj, ku dhe është nderuar nga kjo bashki dhe shteti shqiptar. Në homazh, nderim dhe mirënjohje ndaj herojit të kombit, Indrit Sara, komandant Kavaja, tek lapidari i tij u vendosën buqeta me lule dhe kurora nga Dorian Sara, vëllai i heroit të kohërave moderne, Indrit Sara. Kryetari i komunës Suarek, zoti Bali Muharremaj, nën kryetari i bashkisë Kavaj, zoti Genci Gjylsheni, kryetari i shoqatës Shkolla Ushtarake Skënderbej, avokati Adem Ajdini, dhe presidenti i nderit i shoqatës Skënderbej në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zoti Bujar Hasani, po ashtu dhe nga personalitetet të tjera të pranishme. Nderojmë dëshmorin e kombit Indrit Sara. Vizita jo në Kosovë nuk do të përfundonte këtu, miq të mirë, po na prisnin në Pjetërshtic, komuna Shtime në Kosovë. Për gjatë gjithë rrugës shoqërohemi nga sipërfaqe të tëra toke pjellore, aq shumë të lakmuara nga armiqtë tanë. Kosova ka një sipërfaqe prej 10.887 km2 dhe popullsi për rreth 1.6 milion banorësh rezident, nga të cilët shumica dërmuese janë shqiptar me rreth 92%. Kosova eksporton kryesisht prodhime zeheror dhe metale të përpunuara, mbeturina metalesh, lëkur, makineri dhe pajisje transporti në vendet e Bashkimit Evropian, Serbisë, Shqipëri, Maqedoni, Zvicër e të tjerë. Industria nxjerrjes dhe përpunimit të zeheve është pothuajse jashtë funksionit. Jemi duke ju afruar fshatit Pjetërshtic, për ne kjo është vizita e parë në këtë vend dhe kurreshtja është e madhe për atë që do të gjejmë këtu.
pa hyrë brenda, përballemi me një surprizë e cila na bën të ndihemi shumë të vlerësuar nga miq tanë që po na presin. Si jeni më komandante? Të nderuar vëllezër. Nderuar komandante. Mirë se erdhët në shtëpinë tuaj. Mirë se ju gjetët. Mirë se erdhët. Kjo është kazerma batalionit 2 Rushdisaliu, të cilën e ka ndërtuar pikërisht Skënder Begasit. Është një person që na ka servit për luftë gojërile vitet 93. Lisimak Thodori ishte me origjinë nga Korça. Po, i lindur në Tiranë. Ai na serviti atëherë kur dikush thonte për neve se këta janë me Serbin, këta janë kështu, ashtu. Na serviti pa lek. Po mos ishte ai, nuk do ishte suksesi i këtij batalioni. Na me kënaqësinë më të madhe ju themi mirë se keni ardhur në shtëpinë tuaj. Gjetëm respekt. Mikpritemi nga luftëtarët e batalionit të dytë Rushdisaliu, i kryesuar nga Ramiz Qeriqi ose ndryshe komandant Luani. Këtë odën e kemi bën për vete, kjo është për pas luftës, për neja. Është flamuri kombëtar, që na kemi vetëm këtë flamur, nuk ekziston tjetër flamur për neve, është flamuri i batalionit me portretin e Rushdisaliut. Rushdisaliu ka qenë i luftar, i mirë, po para se me marrë emrin batalioni, na kemi vendos në një mbledhje që luftari i parë që vritet i batalionit, batalioni merr emrin e ushtarit që vritet. Dhe ka pas fatin ky dhe ka qenë ndër luftar shumë të mirë, ka pas fatin që sot e mban emrin batalioni, emrin e Rushdiut. Është Skënderbeu, thash është dim të gjithë, po mos ishte Skënderbeu sishëm as ne, Adem Jashari është prapë këtë fotografia e Rushdisaliut, është një fotografia ime që fshati Pjetërshtic, veteranët e fshatit Pjetërshtic, ma kanë bërë surprizë një ditë, ma kanë dhuru si dhuratë. Themelues të këtij batalioni janë të përgatitur vitin 1993 në Tiranë. Edhe atëherë mënyrë ilegale pi pushtetit atëherë, kush ka qenë pushtet atëherë nuk e di 93-ën, po pi atij pushtetit. Oficerët që kanë ngel pa punë, Lisimak Thodori, i quajtur me profesor Maksi, na kemi hyrë, gjoja se jemi nga veriu, kena shku, jena student. Edhe ata na kanë pranu kur kanë hyrë vajzat, na kanë pranu neve si grup. Edhe kena pas një grup vajza për 5 anëtarë, edhe një grup i djemve për 10 anëtarëve. Edhe tash kena hyrë, gjoja se jena na nga veriu, jo që jena të Kosovës se na kishin fut në burg. Pak të dhëna për këtë batalion. Në radhët e tij numëroheshin 470 luftëtarë, shifër kjo e regjistruar në fund të vitit 1998 dhe fillimi i vitit 1999. Tu përfshihen dhe ekipi mjekësor, logjistika, stafi civil, 270 operativ, luftëtar në front, 140 rekrut që janë përgatitur për luftë. Prej tyre, 25 ranë dëshmor. Shumica u vran në kufi duke sjellë armatim, 14 u vran në kufi. Pjesa më e madhe e luftëtarëve i afrohen komandant Adem Shehut, i cili me brigadën e tij mori pjesë aktive në luftë. Palët kuptohen mirë dhe i lidhin fort edhe kujtimet e një kohe të vështirë. Nuk prezentova me djem e Kosovës 97. I stërvita dhe me bëri përshtypje që mosha që nuk lejohet me hyrë në luftë, ato ishte kontingjenti i parë vullnetar për të radhit në ushtrisë kombëtare të Kosovës. Ato që na bojnë gjyqin atje nuk e konceptojnë shpirtin dhe dinamikën e ushtrisë kombëtare të Kosovës. Nuk bëhet fjalë për individ, por është një strukturë ushtarake që lindin luftë, mori karakter të mirë fjet në luftë dhe kreu atë mision që sot nuk kemi kufi mes vesh. Një memorial ku kena pas sukses,
ku sërbet janë me të vramë dhe asnjë prej neve s'është me të vramë. Është 14 qershori, vitit 1998. Ka qenë sulmi i parë kundër forca ushtarako-policore serbe. Domthon luftë frontale, kemi thënë, dikush që se din luftën frontale çka është kur e ke pozicionet, e ke bunkerin, e ke gjitha. Na deri në atë kena bërë luftë guerile. Kemi sulmuar aty, mirë po luftë frontale edhe me pas sukses është për batalionin është një, po ju vje kes të tjerëve, me sa di është edhe nivel të Kosovës. E tash, herën tjetër kur të vini do ta shihni memorialin edhe mbi shkrimet aty për çka u luftue. Memorialin ku na kena pas sukses. Një memorial krenarie. Në Rëçak shkojnë çajin që na kanë masakru, ka të kthehen i pajtojnë në Sarajevë. Ka da se na pasu më rati kanë. Arsyeja që u kriju Rëçaku më shikon sy. Është sepse në Bajgori dorëzuam OSB-s 13 robër sërb. Edhe OSB-ja dhe perëndimi e vlerësoi UÇK-n në notat më të larta. Mësaje të përkrajes juve, kolegëve të juaj, e të personaliteteve të larta të shtetit shqiptar, të asaj pjesët tonë atë, ne nuk arritëm me e qu deri në fund amanetin edhe betimin tonë. Po arritëm me po realitet atë që në proporcion me rrethonat e kohës mund të bëjë. Edhe pse teleshikuesit përmes pamjeve e kanë vënë re mënyrën se si është arreduar kazerma muze batalionit në Pjetër Shtic, ne duam të shprehim vlerësimin dhe respektin më të madh për këta miq që zgjodhen të na prisnin në një mënyrë të tillë kaq origjinale. Ambiente të tilla i kemi parë vetëm nëpër filma ose në Shqipërinë e para viteve 90. Një traditë e hershme shqiptare ku të gjithë ulen rreth zjarrit e pranë një sofre, ku bujaria nuk ka të matur e dashuria që ndjen këta njerëz për vëllezërit e tyre të ardhur nga Shqipëria të lë pa fjalë. Shpesh bisedat, që natyrshëm vërtiten rreth luftës, pasi plagët këtu janë ende të freskëta, kombinohen me biseda që zbulojnë mençurinë e popullit shqiptar. Ismail Bey Vlora, kur ka qenë në një ligjeratë në Alpin Madhlit në Paris,
Edhe vajtë gjithë se cili pjatën andeja, ata ullu, si që ishim 5 vetat 5 bashkë. Se hani shumë bashkë ju gjithë. Ismail Beu ju tha, ne qënve ku heni veç e veçta. Ne jemi si kisha të dojnë bashkë. Zomirë. Nga batalioni i 2 të Rushdi Saliu kanë qenë 4 luftëtar të trajnuar në Tiranë në vitin 1993 nga Lisima Theodori, i quajtur Profesor Maxi. Gjithsej ka servitur 10 djemë dhe 5 vajza. Kur imi shku në atë kohë, në atë tretë ne imi ka 3, më share. Edhe kur në ka shti në stërvitje, fillimisht s'pare herë, e kemi pas morin me ly. Për mi stërvit njët, sa më shpet se dhemshin, kështu që na ka pak kemi punu privatsht. Por na jem dërum që kemi pasat në si e provër, në atë kohë. Dhe imi ka të ri, po komandant Leoni ka qenë udhes i Jori në atë pjesë, gjatë asaj periode. Kështu që na jem dërum dhe nga ndi veprës tina. Po du një mirënjohje me allon kryetarit ju, për në emër të batalionit. Mirënjohja është virtut njerëzor, po mendoja ne Skënderbegasit do jemi antar të batalionit tuaj. Në çdo takim që ju do të bëni këtu për vjetor, ne do jemi këtu. Edhe në gjitha takimet që ne do të bëjmë në Tiranë, ne do të dëshironim që dhe ju të ishit pjesë e jona. Unë ju falenderoj shumë komandant Luani për këtë mikpritje të bukur që na keni dhënë. Jo parë borxh. E kemi një dhërat për i neve. Ju faleminderit. Jam i nderuar që e gjeta një shok profesorit. Shumë. Ju falenderoj edhe e kam dhuratën më të bukur që më shëdhën ndonjëherë. Profesori vërtet ka qenë jo vetëm për ne, profesorat din të japin atë që din vetë. Edhe kështu ka bërë edhe Max Theodori. Ne kemi pas edukator në shkollën e mesme ushtarake Skënderbej, ka punuar me klubin Partizani se ka qenë edhe kampion ai është, edhe me edukimin e Brezit 3, edhe më vjen shumë mirë që ka bërë, pavarësisht që edhe unë kam punuar në forcat detare, indirekt edhe ne për luftë e Kosovës kemi dhënë ndihmesën tonë dhe kontributin tonë, jemi nis armatimi e municionin nga Sazani në Shëngjin edhe është deleguar. Në Amerikë shoqata Skënderbej bashkëpunon me organizatën OVLUÇK. Atje në New Jersey është Astrid Huskaj. Por sot edhe do kishte ardhur, por ka bërë një operacion, një ndërhyrje në zemër dhe por është mirë. Nuk ka më mirë e bukur si ky vllazërim këtu, ku shqiptarët ndajnë brengat e një fati që ura për his, por dhe treguan se drejtësia e liria janë luftrat më të vështira të popujve. Bashkimi bën fuqinë dhe vullneti i mirë sjell zhvillimin. Kur mendojmë nisjen tonë, dalesat në komunën e Therandës, ceremonit në nderim të herojit Indrit Sara dhe së fundmi mikpritjen këtu, dëshirojmë të shprehim mirënjohjen tonë të thellë edhe për shoqatën Shkolla Ushtarake Skënderbej që na bën pjesë të delegacionit të tyre për të sjellë gjithë teleshikuesve tanë një realitet që pak njihet në Shqipëri. Yeah.
nga miqtan të cilët na e bëjnë qefin duke thirrur të gjithë së bashku. Primo që këja!